Demokratike në një konferencë me gazetarët kreu i kësaj force politike Sali Berisha. Në përputhje me përcaktimet e këtyre ligjeve, këtyre parimeve, në të kundërt, ai nuk është një proces zgjedhor, por një farsë zgjedhore. Ndaj dhe unë kërkoj mirëkuptimin e mediave të heqin nga fjalori i tyre zgjedhje dhe të zëvendësojnë me fjalën farsë zgjedhore. Kjo sepse këto zgjedhje, në këto zgjedhje, u shkelen parimet më themelore të zgjedhjeve të drejta, për të cilët Shqipëria ka firmosur dokumentin e Kopenhagenit. Shqipëria ka mishëruar këtë dokument dhe parimet e këtij dokumenti në Kushtetutën e vendit dhe në Kodin Zgjedhor. Ajo që ka ndodhur me 11 maj dhe të gjithë periudhën pararendëse për zgjedhjet e 11 majit është një përmbysje e plotë e parimeve më themelore të zgjedhjeve të lira të cilat kërkojnë, të cilat kërkojnë që zgjedhësit të shprehin mendimin e tyre lirshëm për përfaqësuesit të zgjedhin. Është bërë tashmë e njohur se kontrolli i vullnetit të zgjedhësve ishte i gjithëformshëm, i shumëformshëm dhe i përhapur në mbarë vendin. Ishte i gjithëformshëm nga miklimet, nga influencat, gjer tek kërcënimet dhe revolja në ballë. Pra, parimi cilido që kërkon të ballafaqohet me të vërtetën, duhet të lexojë dokumentat ndërkombëtarë dhe kombëtarë për zgjedhjet. Në rast se ai don të respektojë dinjitetin e tij, vlerat e vërteta që beson ose duhet besojë. Pra, palët zotohen, thotë dokumenti i Kopenhagenit, se do mbajnë zgjedhje të lira periodike, në të cilat do të garantojnë në praktikë shprehjen e mendimit të zgjedhësve në zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre. Të pyes çdo qytetar si u zgjodh Blendi Gonxhja, si u zgjodh Sara Mile, si u zgjodhën lista e banditëve në para, që u më falni, e kandidatëve që u mbështetën nga banditët në parlament. Pra, kemi të bëjmë me sharrimin e këtij parimi themelor që zgjedhjet i bën, i dëshmon farsë, që Shqipëria pati farsë elektorale të cilën njerëzit e lirë kurrë nuk mund ta pranojnë. Një. Do më falni. Në këto zgjedhje dhe në këtë vend u shkel një parim tjetër ndër më themelorët e një sistemi demokratik. Parimi që ndan kusht që ndan shtetin ligjor nga shteti partiak. Dhe kjo ndodh jo në një, në mijëra, mijëra, mijëra raste. Çfarë thotë pika 5 presje fraksion 4? Zotohem për një ndarje të qartë të shtetit dhe partive politike. Në veçanti, partitë politike nuk do të përzihen me shtetin. Ja pra, ja pra çfarë përcakton dokumenti ndërkombëtar për zgjedhje të drejta. Që në momentin kur ti garon me parti shtet, ato s'janë zgjedhje, po janë farsë. Janë farsë elektorale. Merr fund procesi zgjedhor. Merr fund procesi zgjedhor, sepse garë nuk ka. Gara është fiktive, për arsye se ti ke në fushë, në ndeshje, një shtet që ka mbrapa buxhete miliardash, që ka një logjistikë të pafundme, që ka të gjitha mjetet e dhunës dhe një apo disa forca politike pa asnjë lloj mjeti mbrojtës ndaj këtij shteti barbar në raport me zgjedhjet, në raport me zgjedhjet. Pra, të dashur qytetarë dhe qytetare, zgjedhjet nuk kishin. Kjo ishte një farsë e turpshme elektorale, më e turpshmja në historinë, më e turpshmja në historinë 32 vjeçare të pluralizmit në Shqipëri. Në këto zgjedhje, si kurrë më parë, shteti i tërë doli lakuriq në shëmtinë e tij kundër qytetarëve, për të bërë presione nga më të ndryshme, përdori të gjitha mjetet e tij, përdori nëpunësit e tij të pandërgjegjshëm kriminelë elektoralë, për forma nga më të ndryshme presioni. Ndaj të dashur qytetarë, dijeni se me 11 maj ka ndodhur një gjëmë e madhe për demokracinë shqiptare. Referojuni këtij dokumenti ndërkombëtar, dokumentit të Kopenhagenit, i detyrueshëm për çdo vend demokratik.